Përshëndetje dhe mirë se erdhët përsëri në një video të re. Do ta nisim këtë video në re, siç e shikoni edhe nga titulli, edhe nga logoja, me një Temu haul. Kam disa produkte që i kam këtu te kjo qesja, të cilën e kam hapur dhe i kam parë. E kam me disa produkte të tjera që janë jashtë se qesës. Po nejse, do vazhdojmë të parën. Janë këto streçet që kam veshur. Me këtë pebuskën e vogël këtu. Do më thënë janë të thjeshta fare, nuk kanë asnjë gjë të veçantë, super streçe për të ndenjur për në shtëpi, që shkan këtë pjesën e barkut këtu, që këto lloj pantalonash në nevojitën tani. I kam larë 2 herë në lavatriçe, nuk është se i ka prishur lavatriçja, kështu kanë qenë, me këto vija do më thënë ka qenë loga, ndoshta nga që sa vjen e hapen akoma dhe më shumë, nuk e di, po që e rëndësishme është që kanë këtë copën shumë të rehatshme, të lirshme, të gomuar, që hapet sa të duash edhe fix që më duhet tani. I pasha te webi, në fakt më duheshin të merja disa streçe të tilla, edhe i mora këto. Edhe ngella tani veshur vetëm me këto. Mora dhe një palë të tjera, këto i vesha, video që blem gjërat e baby motrës, blem disa gjëra domethënë. Edhe këto janë njësoj, kanë këtë pjesën këtu përpara, materiali i njëjtë, pjesa e gomuar këtu e barkut, ndërsa nga fundi këto janë si pantallon. Keni parasysh ato pantallonat që veshin burrat, ose nuk e di se çfarë materiali quhen këto tamam, po që janë pantallon jo streçe, të gjera nga fundi shumë të lezetshme, të thjeshta fare, edhe këto asnjë gjë të veçantë, ishin shumë të rehatshme që i vesha atë ditë. Dhe gjithashtu, një gjë tjetër që kam hapur janë këto çizmet. Dhe këto ua tregova që i kisha veshur së bashku me këto pantallona tek videoja ku blem gjërat për bebin. Edhe i mbajta veshur pa llogaritur rrugën që isha në makinë. Llogarisin vetëm orën që eca dhe kam ecur për 2 orë sigurt me këto. Nga fundi filluan jo të më vrisni, po fillova që të mos ndjesha dhe shumë rehat, filluan po më lodhni se kisha dhe nevojë të ulesha. Brodhëm në për dyqane, bredhësh 2 orë në këmbë, unë edhe me atlete të bredh tani, kam nevojë të ulem normalisht, po që ishin të rehatshme, ishin okay, para tjetër që të t'i vesh përsëri, më pëlqen një sekondë shumë, shikoni pak pjesën e takës. Më pëlqen edhe ky detaj këtu, më pëlqen edhe taka katrore këtu, shumë e bukur. Taka, maja, dohet të thoja. Ndërsa për sa i përket takës, e kanë të lezetshme edhe takën, si 3 këndore, shikoni nga pas duket kështu, dhe pastaj vjen pjesa e 3 këndshit. Shumë të bukura, më pëlqen shumë kur i pash atje te webi, edhe janë, siç e shikoni, gjysmë çizme. Kanë këtë gjë këtu që të them vërtetë nuk e di se për çfarë kanë. Edhe me zinxhir tek pjesa e brendshme. Ama ishin yll. Me zër po pres t'i vesh me xhinset e gjera, që siç binin kjo pjesa e pantallonit, edhe duket vetëm kjo pjesa e këmbës këtu, të bien xhinset, edhe të duken vetëm këtu. I kam shumë fiksim kur del ajo maja jashtë xhinseve, si më thënë që e shikon nga sipër, duket fantastike. Kamera ime që është plot edhe mundesh të fshija disa klipe. Vazhdon me diçka tjetër. Qa kam këtu? Këto i ka hapur Logan, ka losur është knaqur me këtë. Është një form keku, e vockël fare. Në fakt mendova që do ishte një çik më e madhe, është 20 cm sa dora ime. T'ja tregoj pak çupave dhe do ta japi mamit. Desha një form të tillë për të bërë kek. Shumë e lezetshme, do dali kështu si lule, shpresoj të na dalin kekët e mirë. Një gjë shumë cute, edhe e bukur, se kam marrë shumë cute. Janë disa stikera për thonjë, se vajta 1 muaj me këto thonjë, edhe nuk e di se kur do t'i bëj, thjesht nuk kam nerva, ndihem shumë e lodhur, ndihem shumë, nuk e di, e lodhur. Shumë pa nerva për t'u marrë me thonjë. Është kjo faza tani që s'po duroj dot as vetë di me as ajrin që thith nuk e duroj dot. E jo më të merrem me thonjë. Po që t'i shikoni pak nga afër shumë të lezetshme. Edhe që kanë tani për Christmas me ngjyrat e kuqe, domethënë, jo se kanë ndonjë motive krishtlindjesh. Janë me këto gjërat që më mbush shtëpia plot. Me këto buburrecat e kuq, me pika, edhe me ca lule. Vazhdoj me një gjë tjetër të vockël që kam përsëri këtu. Qa është kjo, Logan? Skapse fopume. Let's open it, yeah. Okay, tu. Ta vëm këtu?
Kja është për qupa, nuk është për qumë, ti mban të zëza. Kam marrë këtë kapsën që ngjan si një croissant i vockël. Sa më bukur kjo. Edhe është, nuk është kallçuke, nuk është plastike. Është kështu me këto çfarë shumë të mirat. Shumë e bukur. Kisha përshtypjen që edhe kjo do vinte pak më e madhe. Produkti tjetër që kam marrë janë prapë sa gjëra që më duhen tani që e kam barkun e madh, janë stikerat të cilat ngjiten te barku dhe i mora për të bërë ndonjë foto se janë shumë cute. Këto nuk i kam hapur që t'i shikoj edhe vet. Kam në mendje një foto se si dua ta bëj dhe shpresoj që të paktën njëra nga këto të përshtatet se janë diku te 10 copa, nuk e di se sa janë. Pra, kitchen që do shikoni këtu se erdhi zotëria. Kitchen edhe ngjiten te barku. Po duken shumë të lezetshme. Për bebin të barku, yes. Pritja të tregoj mami çuba dhe pastaj do t'i tregoj edhe ty, okay? Të lutem prit. Është kjo. Është kjo që i bie tjetë kështu, nuk e di tani. Do t'i shikojmë. Është kjo gjëja tjetër. Kështu. Nice. Cute. Si është kjo, nuk e di këtu. Është kjo. Që kanë me qerpik të gjatë, pas ka marrë për çupa. Se këtë detaj nuk e vura re kur i porosita. Është kjo me fjongët e koka. Është kjo. Është kjo që na pas kanë dhënë gjuhën për jashta. Ç'është kjo tjetra? My baby. My baby me dorë dhe me këmbë. Very nice. Këtu lexon I'm mom and baby. Edhe është një pem, edhe një zemër. Shpresoj që të jetë njëra e saktë për të bërë atë që duam. Duket se kjo është e para që u tregova, s'mbaj mend tani. Po e keni parasysh, dhe jam e sigurt që do keni parë foto të gocave që kanë bërë kështu. Se edhe unë e pash diku ide, nuk është e shpika nga mendja ime. Edhe pastaj më dolën edhe këto stikerat rastësisht, edhe tash okay do t'i porosis që të bëj edhe unë të njëjtën foto. Shpresoj ta bëj dhe shpresoj të dalë bukur. Dhe për juve gocat që doni ta shikoni, mund të më ndiqni në Instagram edhe ta shikoni atje. Jo, e cila, jo, lëre pak lutem ikuna atje ti sa të tregoj mami çupave. E cila shërben për të pastruar tenxheret dhe diganët. Tashi, sa herë gatuam, dhe unë që gatuaj çdo ditë në shtëpi, tenxheret dhe diganët duhet i lash shumë mirë në moment. Ka raste që unë i fus në furr ashtu dhe nuk i laj t'i gryen në poshtë edhe të mbajnë atë ngjyrën edhe atë pastërtin kështu. Shikoni në qoftë se dëshironi t'i bëni ndonjë screenshot, nësa mbaj mend kishte goxha review të mira. Futet kjo këtu, që ta përdorim si spray, më mirë akoma, më praktike, edhe ka dhe këtë, sfungjer. Po sfungjer kemi plot në shtëpi, vetëm kjo të na bëj puna man. Dhe diçka tjetër që është kjo lim elektronike për të pastruar, e keni parasysh ato thundrat e këmbëve që fillojnë dhe bëhen si të forta, duan limuar, duan mbajtur mirë. Albanit, kur bëjnë të ashpra, albanit janë ashpërsuar goxha. Edhe kur e pash këtë, thash, okay, ta marrë ta provoj. Kam lloj-lloj limash, edhe nga ato manuale të thjeshta fare, po nuk më duket sikur kanë bërë ndonjë punë. Pastaj. Pastaj do ta hapi mami, do ta ngjisim te barku, okay? Edhe do bëjmë foto me ato, do bëjmë say cheese, okay? Dhe kjo vinte, më duket se mund ta merrje me koka me gjëra të ndryshme dhe unë zgjodha që të jetë me 4 koka, 4 të tilla. Domethënë, kjo është pjesa ku limohet, shikoj. Kjo është pjesa që limon më sakt. Është me këtë fishën që do të thot është e karikueshme. Gjë shumë e mirë. Mos e ishte birë, lëre aty. Edhe kjo është pajisja. Tani për ta provojmë mirë. Nuk e di se si. Dale, mos më rri para të lutem se nuk e di këtë si funksionon. Paska edhe 2 nivele me çat dëgjova nga shpejtësia e kësaj. Do t'ja provojmë dadit e këmba. Do fusësh te legeri me ujë këmbët?
Sa herë që unë I bëj Albanit masazh këmbësh, të t'ja bëj të buta e kështu, ky vetëm merr legenin tjetër, my turn, no, që është edhe. Jo, wait, jo tani, kur të vi dadi pastaj. Do uleni aty ju të dy, do të bëj mami, okay? Unë kam shumë qef, normalisht, siç kam qef të merrem me thonjt, me duart e kështu, kam shumë qef që të bëj masazhe këmbe, t'i bëj të buta e kështu, nuk e kam problem, domethënë. Edhe fati Albanit që ja bëj ati, se tani këmbët e mia e të dua nuk I kap dot si ngre dot lart. Edhe gjithmonë ja e mori legenin. Ashtu? Mori legenin po ti këmbët brenda. Edhe me qëse ai ka dhe këtë problemin tani që janë bërë këto këmbët ashpra kështu, do ta provojmë, shpresoj shumë që realisht t'i bëj punë, se kush është ai që do ato fundrat kur të fillojnë me ta ashpërsohet. Kështu goca, më duket se këto ishin gjërat që kisha porositur për këtë herë nga Timu, dhe sigurisht që do të keni kodet ose nëpër ekran, por edhe te kutia e përshkrimit, dhe nëse doni specifikisht ndonjë kod, mund të më shkruani ose mund të më komentoni aty edhe ju them. Okej? Tani vazhdojmë me video, ndërkohë që un kam për të mbledhur të gjitha këto gjërat këtu. Tani, Tani më çupa, neve sa u zgjuam nga gjumi, domethënë sa u zgjuam. Kemi lënë që mi zgjuar. Po jo se bëre sallat tash. Oh my god. Çfarë do të tregosh çupave ç'ash kjo? Kasa. Ha? Kafshon kjo. Daj se mami s'duket. Su. Bën kështu kjo, edhe bën bukën me zemër. Që do ta haj nono, bëj çupave një zemër, si e bën zemrën ti, bëj një hartë çupave. E dorë. I love you çupave. Rask. Të këtë hunda si të. Yes. E bën kështu. Bën kështu. Edhe çuni do ta marr me vete. Edhe do marri boronicat e ti të preferuara, edhe disa nga këto patetinat që lejohen mund t'i haj tek bebat. Kjo është dreka. Ndërsa kjo është për snack. Këto do ta haj pas një ore gjysmë, diçka e tillë mbase atëherë han duket. Edhe këto do t'i haj mami pasaj kur të vi. Aty ajo është lista që do vi mami në supermarket. Në ma kapakun please, dale, wait a minute. Okej, do marrim. Tani, what? Logan finish të gjitha këto? Do ta hash zemrën të gjithë se mami sosat po nuk e hëngre. Okej, finish hard të bebat? Here, look. Jo, më shkruaj aty tani se është për bukën ajo. Edhe kështu me çupa. Sot fillojnë javën e re, pas half term që kishin pushim. Logan, ti do çantë më të madhe më duket të çantë. Yes, mama. Më të madhe. Look. Kjo është ajo tja. Please. Sa që kam mbushur kjo. Dhe që në zote prish formën banane, se të shtyp të robat në poshtë. Problemi është që kanë dëresa në çantë. Ka roba, bluza, tuta, çorape, kanë tjere, bebelina, letra të lagura, prandaj kjo çanta me zor mbyllet. Edhe tani tasi. I love you beer. Edhe tasi me gjithë shishën e ujit e me gjithë bananën. Kur ja dalë me sukses. Që ta mbyllim. Pse I vë këtë çantën, qofse e keni parë më përpara, I vë dhe këtë çantën, sepse te kopshti I Loganit nuk ka kosh për të hedhur pampersat e përdorur. Kështu që ata I fusin në qese dhe I japin ti hedhësh në shtëpi. Më duket çik absurde, po nejse, kështu është. Edhe I kam thënë që ju lutem I fusni këtu se nuk do t'ja përdor pampersat në ushqimin atje. Prandaj jap gjithmonë çantën. Po s'ke që do se boronicat I ha me dorë. Okej? Dhe çupave tani paçim se do veshim çupën do ikim. Bravo. Great job. Do ta hash të gjithë tostën që të dha mami të gjithë sandwiqin me hart? Yes. Finish. All hard. Finish, okay? Yes. Edhe banana finish. Edhe boronica. Qa do shukaj bebat? So beautiful. So beautiful. Shumë beautiful është kjo çanta jonë që ta dini juve. Shumë beautiful. Yes, do ta mbash vete kur rizi. Zaku. Çoko vogël të
Kis. Kisore. Po. Ta që mam të I love you të dua. I love you, Dada, I love you. Po në greqisht si të tha babi ty? Sa ga pa? This one. Të dua, si është në greqisht? Tatua. Në greqisht të dua shqip. Tatua six. Pa, I love you anglisht. I love you, skis. Sa ga pa? Greqisht. Biskiste. Po sa ga pa? Biskiste. O, sot të dua sopa që se kim të bebat. Lepurushin, sa për erdha në shtëpi, edhe mbrëm në dark, bëra kos për herë të parë. Nuk kam bërë shumë, se s'kam bërë na njëra e thash mos ta hedh dëm të gjithë qumshin kot. Bëra këtë kosin, e mbështolla, e futa këtu brenda kam një bufet të vockël, që është pak si më duket mua sikur është më ngrohtë nga të tjerat, nga që është më e vogël. Edhe e lash. Kur shikoj loganin pas 5 minutash, kishte vajtur e kishte marrë këtë kosin. Po e bande kështu, po unë në këto momente e kam drejt, ai e kishte kthyer nga vetja. Tha sho zoti më do ta ketë derdhur. E kam mbështjellë me një qesk. S'ka derdhur. Edhe do t'ja çonte Albanit, ky që të hante çik Albani kosën, nuk kishte ngrënë. Po lërë çon aty, thash. Shikojmë se do jetë bërë. Inshallah ti bërë. As çik s'është bërë. Më ka derdhur. Qa dreqin është këtë? Pse s'shperë, pse? Më ka derdhur se është bërë qesja këtu me... Pak në shqyqyrë se është bërë pis feja dhe kjo gjëja. Që ti bëjmë ti tani? Qa është kjo? Kosa, qumë është ta dhalla, qa dreqin është kjo gjëja? Me qa e bëra? Me këta. Në që isha të Mark Spencer dje, thash hajt po blej këtë, se është një tjetër I mirë, ai nga Waitrose, po sa të kërkoja Waitrose unë dje, të vija, të blija, shqyqyr që bëra gjysëm. Tani ka mundësi u lutem të më thoni çfarë t'i bëj kësaj gjës. Bëra një eksperiment tjetër, e futa të kjo, kova, që ma ka dërguar mami nga Shqipëria. E mbylla mirë, ma ka dërguar me gliko, pavarësisht se kjo thot ai qumshi me speca, nëse. E mbylla mirë, edhe e vendosa te kjo tenxherja brenda, që I kam hedhur një çik ujë të nxehtë, shumë të nxehtë. Edhe kësaj tenxheres brenda do t'i vendosim kapakun, sepse kështu na tha Entela, edhe do ta mbështjell mirë, edhe do shpresojmë që të bëhet. Po su bëhet këtë herë nuk bëj më kos. Do ta lidh me një qesk tjetër më të madhe, edhe do ta lëm jashtë, do ta tregoj pas disa orësh. Më duhet të shkoj një qik në supermarket, sepse nuk vajtëm dje, duke qenë se brodhëm më ndej për roba. E do shikoj se do kthehem pak te Tesco, edhe Tesco ka shumë rroba të mira për bebat. Albanit ju fiksua, se thash me çfarë të nxjerrim nga spitali. Pa qenë një fustan, tha. Ka fustan për një gjë kaq. Shikoj mos ka te Tesco. Me qenë se te primar ku morëm ato, badjegjera kështu të më të baza. Edhe duhet të merrem që t'i laj, t'i thaj, t'i vendosim atje tek bufeja që kam marrë një bufet të thjeshtë të bardhë, me sirtarë do gjatë madhe që të nxerr shumë, se kismet më vonë, ndoshta zgjerojmë atë dollapin e Loganit, apo një të madh me porosi, që të jetë për të dy bashkë. E thash, marrim tani sa për momentit, do na duhet. Pastaj kismet marrim dollap, se dua të bëj edhe dollap të vama ime. Dua të bëj nga ata të Ikeas,
të mirët. Do me thënë, e keni parasysh për çfarë flas besoj. Nga ato që preferojnë shumë gocat. Ky ujë është shumë i nxehtë që s'ka u bë u nxe direkt. Do ta mbështet përsëri me atë mbulesën edhe do ta fus prapë aty tek ai vendi. Okej, shifemi me kosin për një ca orë. Unë e bëj o pëlcas, lere që them kot që nuk do ta bëj. Dhe një gjë tjetër që dua të bëj është ajo buka, të nis do me thënë të bëj bukën pa maja, që e bëjnë goxha goca që kam parë, shumë goca kam parë që e bëjnë dhe del aq e mirë, do me thënë, nuk e di. Unë se kam provuar ndonjëherë, po duket me sy që është super bukë, super bukë. Edhe arsyeja pse nuk e kam filluar është që ajo ka punë me tharmin. Do ta bësh, do ta ushqesh, do të rrish tek koka, pastaj do ushqesh 2 herë në ditë. Edhe kjo, jo se më lodh procedura që do ushqyre kështu, se ajo 5 minuta punësh. Ose dia do ta bëj dot. Ta bëj, mos ta bëj. Që do ta nis, do ta provoj e sigur, po sigur nuk e di. Po përgatit. Hëngra ato gjërat që ngelen nga buka e loganit. Dhe tani duhet të bëj diçka që të ha tamam për vete. Kuzhinën e pra lëmsh. Sa erdha pra lëmsh kuzhinën të parë. Mbrëm isha shumë e lodhur edhe nuk e lash kuzhinën ashtu siç do doja unë që ta lija e pastrova. Po jo deri në atë gjendje dhe kanë mbetur një 2 enë vogla, 2 gjëra kështu. Lavastovilën e lava natën, kështu që tani do ta zbraz. Më kishin pyetur për këtë lavastovilën, a ja vlen apo jo? Kjo e markës, kjo jona është Cookology. Po. Për mendimin tim ja vlen, pavarësisht se unë me dëshirë, me dëshirë do kisha zgjedhur një tjetër që t'ishte për poshtë, se më duket sikur janë më praktike. Edhe kjo është shumë e madhe, ka zënë goxha vend këtu, mund ta kisha shfrytzuar këtë vendin për diçka tjetër, mund ta kisha bërë një kënd kafeje e kështu gjëra të tjera. Por s'kishim zgjidhje tjetër për momentin, se siç thash duhet prerë bufeja poshtë që të përshtasim vendin për lavastovilje dhe zgjidhja më e mirë që mund të bënim ishte kjo. Pavarësisht se ka edhe këtu, telat, tubat, gjërat, që edhe ato nuk ka ku ti vendosësh, nuk ja fut dot nga mbrapa, që të derdhet uji të lidhet me lavamalin, se i bie do të çash bufen nga sipër. Kështu që o do të çajm bufen nga sipër, o do të çajm këtu poshtë, ose do t'i lëm kështu. Dhe për momentin kemi zgjedhur që t'i lëm kështu. Edhe mbase kismet më vonë ndrojmë, po që ja vlen, po ja vlen, se nuk rrit i lash një orë enët këtu, por i fut këtu edhe mbaron punë. Edhe i ke gati për ti vendosur produkte. Por, si që thash, më praktike, po të zgjidhja do kisha zgjidhur tjetrën. Po edhe kjo shumë e mirë është. Tashti do ha bukë edhe do t'ikin dyqan, do të bëj punë, do të gatuaj, do të editoj. Aman, se s'parvon njerë. Qik bambun time të gjorë, si është bërë. Do me thënë, besoj që kjo nuk ka shpresa. Është shumë e çuditshme, sepse janë të dyja të mbjella në të njëjtën kohë, në të njëjtën vazo, me të njëjtin pleh. Nuk është se është vazo tjetër, kjo edhe okej u prish. Si ka mundësi që njëra të prishet tjetra jo? Po ta kishte edhe u pleu, do me thënë do ishin prishur të dyja? Apo ka që erdhi shkurtja, ka që rrojti kjo? Ta heq ta shkull që t'i bëj? Se më pëlqejnë këto gjethet që i ka akoma jeshile. Pas besoj se ka shpresë për këtë kërcellin kaq të verdh. Të rrinte kështu do dukesh bukur, po kam përshtypjen se do filloj do kalbet. Nga 3, nuk prish njëra e hoqa, më shumë mund si do heq edhe këtë,
Do ngeli vetëm ajo. Shumë inat më vjen, po ka 1-2 vjet ndoshta që i kam marrë. Nuk e di pse u bë kështu. Më mërziti. Ç'a ti bëj? Ka ndonjë gjë që mund t'i bëj apo thjesht ta shkul ata jashtë poshtë? Help. Sa po erdha në shtëpi, vajta bëra pazarin tek Aldi të javës, edhe vajta edhe 1 sekond vetëm tek Tesco, edhe u lodha jashtëzakonisht shumë. Bani ka vajtur për të marrë Loganin. Unë tek Tesco nuk u vonova se desha që të vi Logan dhe të më gjej në shtëpi. Mora njerë këto të Aldi. Akoma vazhdoj me Bebelina. Mora një ujë, një koli me ujë, të cilat Logani ka fiksim t'i vërë bukur vetë aty tek bufea, kështu që nuk do t'ja prekim. Mora vezë. Këto për nonën. Ushqimet që mora janë krem për të bërë makarona, carbonara, se kam 1 muaj pa bërë. Gjalp, derisa të fillojmë bëjmë gjalp vetë, do blejmë gjalp. Mora këto, sausage rolls, që janë me salqiqe. Do doja të kishte nga këto me gjizë, po s'ka, që të bëj. Se edhe gjizën akoma nuk e kam bërë vetë, po përgatitem emocionalisht, mëndërisht të bëj gjizë dhe kos. Do hapim kosin! Isha ati të bërë këtë herë o zot. Mora darë, mora ca spaghetti, mora 1 pako banane, mora ca smoothie për Loganin, mora ca nga këto, se edhe këto i ka qejf, edhe kur më kërkon do njerë do më japësh një surprizë, thotë edhe do në një çokoladë, në një gjë kështu, edhe japën në një të vockël. Zakonisht marr ato të tjerat, po meqense pash që kishin nxjerrë këto të vogla, mini kështu, thash ok, do t'i marr një mini Jaffa cakes, janë shumë mirë këto. Domate, zakonisht i marr te turku, por duke qenë se tani e kam turkun shumë larg, s'më vetë nuk dua të nuk më bëhet të shkoj gjysore të vetë atje, e gjysore të vi, edhe një orë do kërkoj dyqanin vërdal, e thash, ok, merri aty domatet në të rriu. Mora 3 copë, ose ku është 3 nuk e di. Vedetina, që ngjajnë paka shumë si lejtë me ato lejësit e kuqe me krip. Mora një arom rrobash, e kam pas marrë më përpara, e të mirë ka kjo. Lezetshme është, se ajo që marrë kohët e fundit që më pëlqen shumë që është kjo, s'kishte. Kjo vjen shumë mirë. Kërpudha, se më ka vajtur mendja të bëjmë disa kërpudha, ose carbonara, ose nga ato garlic mushrooms që bën zakonisht Albani, s'kemi bërë buka. Një sheg, shpresoj të qelloje mirë. Green juice, mora të 2 llojet, një me këto gjërat brenda, siç janë që i shtrydhin edhe i vendosin edhe ato pjesën e frutit brenda, edhe një që është tamam i filtruar, vetëm lëngu. Mora dhe një lëng molle. Jas bebe, po nuk është nga ato të ndara, 3 kënça, po është kështu, e kam më kollaj që ta lyej tek buka. Hurma, isha atë janë të zëza dhe me farë, se dhe hurmat janë super të mira. Rush, që është preferuari i çunave. Çokolata për Albanin, ai i ha këto. Ndërkohë po shikoj jashtë se është mbushur plot me fugona, me këta që po punojnë. Portokalle, ginger dhe limon, sepse do bëjmë ginger shots. S'kam bërë nga herë ginger shots. Nuk është se jam ndonjë fan se e madhe e gingerit, po thash ta provoj një herë se super nami. Këtë për të bërë sallatën Cezar. Baby corn, që po pushimi vogël i ka shumë qejf, kastraveca turshi, që edhe këto Logan i ka shumë qejf. Faca crackers, ja jap ndonjëherë t'i haj kështu si snack. Fileto. Se edhe fileto vetëm kos kemi bërë, nuk e di pse. Mora edhe fileto pule, që do ta bëj tani për sot, ju kam bërë çunave boroni, edhe do t'i skuq edhe çik fileto pule. Mora ca karkalet që ta bëjmë atë filetën e viçit. Karkalecët shumë të mirë janë ata që marrë te turku, thesin qesen e madhe. Po prapë, s'fajnë të turku. Mora të patate të vockla, 5 për këto patate të vogla t'i zjej dhe t'i fus në furrë që dalin që crispy nga jashtë edhe të buta nga brenda u zuca të mira me kripër me gjitha erëzat. Mora soft cheese, mora mish të grirë, djath. Këtë djathi nuk është se më pëlqen shumë, po këtë gjeta këtë mora, pastaj më vonë pasi e kisha marrë këtë vajta tek Tesco. Mora ca ullinj, që ta kisha marrë te Tesco, domethënë një djath tjetër. Mora nga ato çokolata, shumë të mira. Sa kohë kam ngrënë nga këto, shumë kohë. Ka një lakër të bardhë, sepse ju pata thënë përpara disa videosh që i kam shumë qejf
turshit e lakrës dhe njëra me ju më komentoj dhe më thanë se si bëhet. E kam screenshot të komenti, kështu që do t'i provoj patjetër t'i bëj. Mora këto, simite se kam pa burgers për t'i bërë, se Logani ka shumë qejf këto në shije pule, mandarina, shumë të mira, këto të voglat që ju iqet një qikës me zor, jo me zor, po janë sa të mëdha që atyre ju iqet më kollaj lëkura, ato e kanë edhe frutin brënda, thellën e mandarinës, e kanë shumë të madh, edhe kanë edhe atë cipën, shumë të trash, kurse këto janë më të mira, të vackla, më të shishme. Buk toste, ketchup edhe një majonez, që t'i përzi bashk, ndoshta edhe me këtë për të hedhur salatës Cezar, plus që edhe bëjmë burgers e kështu, në hamburger. Ca salqiqe për Albanin, domatet e tjera, salat, se nuk e ndaja më nda kisha as kisha, kastraveca. Ora këtë kripën e madhe, që do ta përdorim ndoshta për turshit, nuk e di nëse ajo goca më tha përdor krip të madhe apo të, po zakonisht kur mami më bën turshi e përdor këtë kripën e trash, kështu që e mora. Mora një kolgate, mora ca domate të vogla, mora pupushit një dhuratë tjetër që t'ja jap pastaj. Pas bukës të haj, sot do haj drekën mira ai, se do haj boroni, do më kënaqi, me spinaqe me kështu, me oriz, me që se e preferon shumë, dhe meriton që të haj një surprizë. Pastaj, vajta tek Tesco, mora një qumësht, mora këto peshqirët, shumë të mirë, janë 5 copë për kuzhinën për të fshirë duar, 5 copë bënin 3 pound e gjysmë më duket. Janë shumë të butë, duke qenë se i mora të komplet të bardhë, se kishte goxha ngjyra, kishte të kuqe, kishte të zini, kështu. Tani për festat të kuqe shumë të lezetshme, po nga që unë i fusilaj me të bardhat, gjithë to gjërat, peshqir, mbulesa të kuzhinës, peceta, i fus me të bardhat me klor, thash më mirë do t'i marr pa ngjyrë të bardhë komplet. Dhe mora tek këtë ma dha ajo zonja e Aldit, do një këshu tha, shikosh se qa oferta gjëra kemi për Christmas, pa hajtë futi, thash me është shumë e mira e të kasa. Të gjitha këto të Aldit bërën diku të 80 ca pound, në mos gaboj, 86.09. Tek Tesco, mora edhe diçka tjetër, do më thënë mora 2 gjëra të tjera për bebi motrën, por do ta shikoni kur t'i veshi. 2 rroba të të thënë. Ama, në zotë tiqa, po fillova këshumë tani, do t'i lë të gjitha lekët me bebi motrën. Tani, mos të vonohem them unë, po shikoni se qa bëhet këtu. Gjithë kuzhina, gjithë banaku me gjëra që tregova. No. Kush i erdhi mamas? Kush i erdhi mamas? So many. Qa so many gjëra? Yeah. Kush ta ka dhënë atë aty ta pish? Ha, vërtet? It's cookies. Oh, no way. The cookies. No. No way, cookies me krip. Jo, dash buk, ta buk pasaj, okej? Oh, no. Të mori malli për mamin? Kush të mori nga beba ty sot? Okej. Do ma tregoj që kësa bukur i ka bërë. Tani i ka bërë kështu, këtu poshtë. Wow, so beautiful. Tani, me qënë se ti e ndimove mamin, unë do t'jap diçka, wait. Mbylli syt. Mbylli syt, me që më ndimove. Tada! Edhe hungry të gjithë tasin. La një qik në fund, po më hungry mirë. Qa është ajo? It's my tree. është për Christmas tree. S'ke, po përgjysh, i Santa. Tani my mama? No. No help? Okay. Oh, boy. Huh? No. No. Tapi mama? A baby. Tapi mama që mos ta prishësh formën. No, Okej, e lash. Po të lumt. Oh, stop chocolate. Po vetëm se do bësh pis me çokolet, çiko. Fute këtu brenda, mbaje këtu. Dale ta mësoj mami. Mbaje këtu edhe haje kështu. Nice.
thank you, Mami Gina. No, thank you. Të pak thank you, Mami, të lutëm. No, thanks, unë të ti qërë. Ashtu, love you, të dua. Tani, vura gjysmat e gjërave në përvënde, kam akoma për të vendosur dhe salatën Cezar nuk e kam bërë akoma, por do hap si fillim kosin, se në zoro pres të shikoj, është bërë apo jo. Policia, ade policia. Qa bërja ish po thët policiti? Ja. Nuk është bërë. Shikoni, uj më vete edhe ajo gjëja aty shumë është shpifur më vete. Unë dhe kosi im. Do marrë edhe një herë atë tjetrin, që është nga Waitrose, se ndoshta fara e këtij nuk bënte për të bërë kos, nuk e di. Edhe do ta provoj edhe një herë se po më vjen një natë. Mora edhe qumë është shumë të mirë për të bërë kosin. Tani, po dale se ja more më ndjen çupave. Tani, se shikoni atje si po pikon ajo. Do të hash një pastrave të vogël? Hajde goja, hajde goja. E pan çupat, pan. Është mirë? Do one more time? T'ja pa mi mërë? No, okay. Do domate në këto bebet? Yeah, okay, hajde, come on. Do t'ja misra? Ka mami misra këtu. Me luk. Yes, corn. Do corn? Yes or no? No. Okay. Mos u varte dera të lutem Logan. Jo të dera, please. Yeah, I love you, po jo të dera. Dolly? Dolly? No. Yeah, Olin. Olives. Olin, yes. Dolly. Kujdes se ka ujt lutem. Do morë? T'jap mami të një tas? Ok, nxire një tas, please. Kuj ke tas edhe tuti? Bravo. Jo, një të vogël, atë tjetrin të voglin. No, të voglin, më të voglin, atë babyn? Po pse të pëlcasun? Don't say that, të lutem, se shkapim. What is that? Kjo është salc, që është për këtë salatën Cezar. Salad? Salat, do hash salat me mamin ti? No. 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 Why not? No way. No way, okay. Mjafton kaq. Që do ma acaron të nervat kosi. Kaq shumë s'më kështë e vajtër mëndja. Si që patë, e hodha të kajo napa për ta bërë salc, edhe deri nesër besoj do jetë bërë, dhe shpesoj të ke dalë e mirë. Mami tha që me shumë mundësi të ka dalë kështu, sepse fara që kishe nuk ishte e mirë, por hiq pak nga kjo, tha, në të filxanin në vogël që hoqa unë, edhe provoj përsëri. Tani po shikoj çik çka ka ngrënë Logan në çerdhe, se jam kurioz, i thashe ke ngrënë atë zemrën që të bëri mami, tha yes, ka pirë qik ujë, gjysmën e kësaj, shumë mirë ka pirë ujë, edhe duket shumë i lehtë. E pas ke ngrënë të gjithë hart? Finish hart? Yeah. Yeah, all of this për ty. Ka lanë capat e tina? Finish hard.
Tani. Oh man, hajde se do të puth pak të lutem. Hajde këtu. Dhe shikoni qa ka veshur të këmë të quni, ka këpët ngrohtë, o zotë të dua unë ty. Puthe qik mami fofor tu të qafa ti, si shtë puthi mami ty. O zotë të dua, o zotë të dua, o zotë të dua, o zotë të dua, o zotë të dua. Bravo. Bravo që ke ngrënë të gjithë sanduiqit, të dua shumë. Okej, do të kafshoj tani. Tani më thuaj ku të kafshoj. Edhe sa të kafshoj, një të vogla për të mame. Ku të kafshoj? Të kafshoj që të mjekra? Ose që këtë mjekra ore? Që më ka kënaqur zemrën që ke ngrënë sot. Big one? Where? Ku të kafshoj? Se ku vogël të kafshoj një cikë sa zogu, si vogël, pra ne të kafshoj sa zogu. Këtu? Kaso. Kaso? Okej. Okej. Po bësh bravo. Kaq më kafshave të vogël. Të çupave, ne hëngrëm bukë, të gjithë me radhë, e hëngrëm se cilin në hesap të vetë. Do di hëngri se erdhi nga puna se ishte i logo, pastaj unë shiva logonin, pastaj hëngra të blu, do bëjmë hartë në të dy. Aty. Si ko atë zupat? No way që bëhem një hartë në vetë. Edhe unë hëngra salatën qeser tani. Ajo dressing që përdora për salatën qesar, ajo e Sainsbury, unë lo pak lutem. Do në shesh? Ajo e Sainsbury është më e mirë se sa kjo që provova sot. Po daj ta pastrojmë qik, se shiko janë akoma frutat pa lartë, do lajnë frutat. Dadi po fle gjumë. Unë them ta mbyll videon këtu. Hajde themi paqim çupave, se s'kemi çfarë të tregojmë më për sot. Duhet të lahem, jam bërë për të larë flokët. Hajde themi çupave, bye, shifemi në video tjetër. Thoj, shpresoj. Peskoj. Pastaj, të foto para 100. Mos e ha ashtu këtu të lishani. Ka mami bubu këtu lishani, mos e ngacmo. Kam një nishan shumë të madh këtu që ma shpif, nuk e duroj do dua ta heq. Mos më ngacmo maman, se është shumë kudim. Nesër do ta heqim. Tani, ne të dy do të bëjmë mbylljen e kësaj videos këtu. Mbase te video tjetër do bëjmë turshit. Mbase te video tjetër do t'ju tregoj si ka dalë salsa e kosit. Nuk e dia do nis një video tjetër nesër që të tregoj dhe salsën e kosit. Aman sa të duam ty. Aman sa të duam. Finished? Mërova? Do bëjmë kafe tani? Kafe tani! Now it's so. Pastaj. Tregove çupave që babi ti ka shkurtuar shumë flokët? No. Shiko sa mi ka prer babi, thënë më bëri bzzzt. Dalë të shikojnë që çupat sa bukur ti ka bërë dati. Kështë të vogla kështu ti ka bërë deri këto të mikra. Okej, thërë çupa, shpresoj të këtë pëlqyer videon e do shifemi të video tjetër. Bye, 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 bye. Come with me. So. Bath. What's that? Okej, kuqi çupa do thoj bye. Kiss, kiss, mua. Te syri puthi, pa. Oh, big one kiss. Bye, çupa. Bye. Okay. Thoj love you, çupa. Love you. Bye. Bye.